Saktësisht 6 muaj më parë, qëndroja këtu, në këtë salë, pasi çelëm bisedimet për grup kapitullin 1. U kthyem sërish më pas dhe çelëm bisedimet për grup kapitullin 6 dhe sot jemi po prap këtu për të ecur përpara me grup kapitullin 2, tregu i brendshëm. Nuk mundem përveç se të shpreh fjalë mirënjohëse për presidencën polake, për udhëheqjen e saj të qëndrueshme dhe angazhimin e palëkundur për ta çuar përpara këtë proces. Jemi absolutisht po kaq mirënjohës ndaj të gjitha shteteve anëtare të BE-s për mbështetjen e tyre për ta realizuar këtë gjë në një mënyrë kaq pa pengesa sa që duket vërtet diçka që është habitse për ne, duke pasur parasysh prej ngavim, prej betejave të gjata për një kohë të gjatë. Falënderimet tona të sinqerta shkojnë si për herë edhe për Komisionin Evropian dhe sigurisht për komisioneren ton, Marta Kos, e cila siç e thash më parë, dikur thyente rekorde duke qarë ujin dhe u bë kampione e vendit të saj. Tashmë është bërë kronometri i vendeve tona që mban kohën, që ruan ritmin dhe që sigurohet që çdo lëvizje të na çojë përpara me disiplinë e me synim. Më lejoni që të theksoj që së bashku me Komisionin dhe nën udhëheqjen mjaft të disiplinuar të Martës kemi rënë dakord për një agjendë mjaft ambicioze. Po presim me padurim që të sigurohemi së bashku që brenda 2027-s të gjithë grup kapitujt jo vetëm të jenë çelur, por edhe të jenë mbyllur. Është vërtet super ambicioze, por jemi këtu sot për të rikonfirmuar vullnetin ton të fortë, vendosmërinë ton dhe pasionin ton të plot për të arritur këtë objektiv. Jam i sigurt që të dy miqtemi të dashur në të majtën time dhe shumë prej jush këtu e kanë dëgjuar këtë më parë, por ja vlen ta përsëris. Për Shqipërinë, anëtarësimi në BE është shumë më tepër se sa një ambicie politike apo ekonomike.